morsin, bo goti me dol, edhe ato aga ka vjena i farë trullonja, a kina më vrapëcet. Si, jopë qyqja. E shqeqer fa nga në. E mirë shumë. Dyrë e dalë më të noqë. Një me më ka thonë në shku me bli thonën e fjetjes, dyrët e dritaret. Vjetë për të të marë sa më lejtë e shisën 2.000 evra. E ti kujtë e shqeqaj është trullonë. Mirë, apë të mirë, ola. Ti mirë, kërë kishë më bli. Ishtë nash, tjetër herë, vindet marë sa tjerë. Po vjena i gjoja. Shi, gjona kështë po fshinja me qëto. Edhe tani nash ta shkojmë dikon e bindi. Kofte grue. Mor paç. Çka ke marrë me çka? Ne jeta pse nole? Ja na ola me fara. O me po vjen. A thua? Mos fshi se zbre. Mos u kall. Jo shola. Shumë era mirë, mos të rënd. 2000 evra vet. U! Po. Ti je 2000 evra? Po, kjo çeta se arume. A ti çfarë di ti asu? Mirë. E hona pse? E hona papa. Sa të të morsi? Sa të një vjetë që diska të ku pa premtue? E, mbate... Ha, po... Pa, atë njëri pa... Me dollë, me ongër dollë bre? Të të marës. Ku ka tërë premtime? O, po atë njëri qëre këta kështë i akrit po dollin, edhe këta dollin me ongër dollë për nërë. Ska punën e me kështë i? A po dollu? A, a njëra? Shko vesho jetë. Qe? Hajde po dollu. Pa lukti që të fshisë po ne, po dollë, po vishna dhe pritëm zvënuna. Ta është mja lezue. Pore, sa glom. Pore, sa glom. A njeri ka përshkoj me islam? Po i kërru përshkojna me mush dhe reva detë nga kësën kjeri. O, me ullëm njështër? Ja, atjo. A e një mirë. Mirë, me gjo. Pri Allah, që është të më ka rrë gruja se të për të të mërë, së pejan petrolit e ranë shkoj. Ja, ja. Sa me po? Pajt. Masë Allah pun mirë këni. Masë i pori asë i bravo. Pa përrua? E, qa? Qa? Mirë. Kërhenëm këtë sa këllam, lëku sa shëherit. Së konë shumë interesant. Pa bre, krejna këqërshën e këtëri? Një ditën, a u lëtë, që e u mëne? Hem unë i drejëz. Drejëz, e nëse një e gjepi. Po, fandirë. Se gjithë qashtë. Atë kujtuit fërshë rejti. Shumë u konë interesant. U konë interesant. Se ishim, këna ishim, lushim. Merë, për kënë, këmë sakrifiku, për ty. Për isha kam budon. Pa e disa këpuca të keqë këtë nga mas me jovic. E mas bëma me palinë. Palinë? Vec? Palinë. Ja, pëse të këthe njëri. Po së ty mëri grugi e ty mi bosh të sene. Kërk po, shkohet që shtë bra, shkohet që shtë ndonë, për që e du po më bre. E mbre grue, shko atje këtheu, këtu shpenzimin, kolon, se ma fore, dresi, keri, tytyta. Islam, vërë, zonë, një mësë njëhet, bodh nërmat, mi ka qasë dhe e shtri gull ka plak, nona jote, kryt ma ka hongër, me saba hej, me saba orë, oj, hajde që mi bo pun të shpis, të di që onë pja bëj pun të shpis, asë. Oj, gru, u plak në ona rakate, e kishë pëshurë dhe bo pas djeki e vnive? Je shola. Po, bo bërë bo pa plak, e shbo tani, ti që saj, mua? Ti ku ka bojë, në në ditë, mëre? Ti s'pas ka faj, diçka të shpëllu më ti të kënë sababës, se ku morë dhe shetë që flejton, po ishqu me sabaj, ishqu ku në me? Rakate që saj, a ke parë dhe të nga s'ka pa fletë. Bash. A ti qa, i ka në përshkoj për ndrona, e më zvënohë, e shkojnë të këndonë, se... Hajt, ma qëpejt, lukë, da më zvënohë, më zvënohë, se në më sëtë një mbëmë, në nërvazën. Dhe nërvazën, më smajtë atë nërvazën, a më rëvesh? Nërvazën. Zvënohë. Haj. Oj, jenë e bjo që pëtë kalëzoj.
Jo, më gjëllë, po ma të ke shpirtin se të mamë mas teje. E shala, po të jesë më shka më një një poshtë. A mojtë vetë? Aj, nona, jo të jo, dhe shpirtin më ka tirë, se për këtë farë njëri. Ku këtë? Po të doktor me kjo. Po, po, cka e një kërë? Ma loj, kënë ona jo të zdi u po marak më që më më kontrolu, më në shku më. Mjeku më kontroloj, edhe ishë mjek që me fjallë për shlesh, përse le më me barë në me terapi. Sa po thonë? Pasha zotën, bo mjek i mirish. Edhe më ha mirë je, me shkua petë më ha mas një jave në kontrol. Po, për cka vre, për cka më pyjtë? Për cka ke boba kontrol? Unë se një vatë njëri. Pa i plesh një për bëtë vetë në birë. Me shku mu kontrolu, ku ha, unë jenë bo vjetë. Në të nëmatë? Po. Po për cka, për cka? Shita shti, kjo për me dojnë mu shetim dhe mu të ve? Po, atë një shka, le kemë të doktore atje, po unë po shkoj të e Tahiri, a i shoku jenë pun prep, e kemi një mu zatit bashkë me boni nejë. Cële Tahir? A i shoku jenë. Po i që ty ve shkove, a i që e Tahiri ti boni 100.000 zezë, a ty të qëti në fjole, prolla, të të bo për me tjelës me nejtë atë meja. Po shkova se shatë të bambë. Po shkova shkova, more Tahiri, qa e Tahiri që përqyri një shtatë që tjeta me po? Po ka mu, o pa shkova, o ti njeri, e o shkova që mësu këthesh. Jo, këthesh se apet, apet në dhimet këtë dreqë. Ha, guja më thovë që përja. A ndërë dhe se të laj? Po e që më ka plos, zemën më ka plos, po njën shte mas i dokturi më fladit ke, kjo më plaske. Po më plaske, kjo aj më fladit ke këtë zemën, ha. Po në shkova? Kështë e pithëm që i ka t'hallë këtë djoli e më morë më reburë, plak me i kopë që i ka t'hallë këtë për qovë vete, nalli. Pa poki! Gjithë që shtë në këmërua dhe me grëllë pistimit që të gjithë ka pas kërë kështë e pëtajlë. Ani shkën nuk shkën kemi prashin pej fillimit ore, po shkën kemi pej fundi që mjavi që pisë bis limit atë minus grune tina. A lja pire që kënë kërë... Kërë në kam baba që shtë... Se dhe ti e ma i vëgli smervesh. Vjeti vlasnin e tu ma të dhejt që akëm jekur me ton. Vjeti këshin mërë që akëm jekur me ton. Ma dalet jem që ashtë tonë, në cilë ditën e duhme së të këna në omele që ato blejë që të ofer që të ty ty të sferena këlluna. E, pse e do lullë, që me nëzërë. Këlluna, unë e kom, pljoka, kom, ju me kera për të pa u knash, ty ty të nej, ty ty të knej. E unë e ty ty të knej, ty ty të knej. Jo, ju i në të elbit në jenat pra shakut. No, e këna bërë njët pak me dobej. Darkë, për darkë. Qëka tani? Jo, nona, dini për nonën. E ju boftë mirë, se nona qëtu u metë në për shpetë, të i hongër, ushqimet, ajo asë din me gatu, asë din kur gjonëve, gjithë natën puf, me ata duhajnë. Edhe ti a ke duren mirë, kështu? Aja flej, së të shkuva vatash, që me i pithash, bëna i sena, gjithë ma durën a i sena, ish, shtreja, ty si bolican, pës, qyqja, notës, deri, njotë, sa hote a dy su quë. Sët? Jo, dje! Sët! Pa leve gëru, e rej, është e, kur me... Po që ale rej, mare? Ma, unë e gjithë notën në lëtë. Po për që ke marrë fjolijem, vish me ne e shtreja të ty janë? Jo, ma... Edhe vish me qitë që ty në farë zanë, që shpi thukë ti. Nusë ja, po për nëdoj në. A, po, valon. Po, mare, se ti gjithë ditën e gotë për ladrën? Shme në gruë që të më bide që për i fshinë që për... Ja, për i fshinë që të durë, aja të të thonë ty do të shtia, u shtrigja nga në zonë, në fjoka i dorë, të hamës pofsha në mëse të cudit kënë mo. Ku e ka homër dreqit e shëto? Tu bo gati, no, pa dollë pa për dollë, kësën të të mars, më stja prishu. O, e nona s'ko të të marsa? A nuk ka fest e nona kjo? O, e keni homër e nona, bëll të të marsa kjo rrës. Leo për të jave pak rejnë. Këmë rozë gullë, nona, e rozë a ka rozë. A që që nashë në proshka i ka dhaja sojna. Se ti la dra, la dra, la dra, e unë në shpe, jo ty me ja kur vetën. Pe klautës me leononë në shpe, si në kujtuas urimet e të morsë me tonë. Ne e stralonë për ty, hajtë. Ne e se për mu? Që të më karë, që të më karë, zëtë ditën e lumë. Valoj, zëti kam ja u këthy juve, ha? Ane, no. Zeni të hinë gjuna me mu, për të grozë si janë bo së kur pëva qitat. Ha, dhe e shi Thank you.